Si që ka ndodhur jo pak herë, asociacioni i komunave me shumicë serbe i krijon Kosovës edhe një pengesë tjetër. Këtë herë, ky mekanizëm bëri që të dështojë antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, përkundër pritjeve të mëdha në vend për këtë proces. I gjithë ky dështim për antarësim, sipas analistit Arton Demhasaj, vjen si pasojë manovrave të gabuara të qeverisë. Nga me partnerë nuk kanë kërku që Kosova me bëhet tash një draft. Ata kanë kërku ma herë që Kosova i bëhet draft dhe që Kosova nuk e ka bëhet. Momentin kur drafti është përpozun nga bashkimi Europian, tash nuk mundesh me lujt lojat e tila politike që jena pa bëhet një draft, po e dërgojnë në 24 maj. E dërisa mledhja është sot dhe nesër, o do është tash me bëhet veprimin e përmembrimin në Shqilë Evropës. Por për këtë, analisti Gazmir Raci thot se fajin e kanë shtetet evropiane, të cilat po i bëjnë pa drejtësi Kosovës. Shumë ma letë po e kanë presionin për javë Kosovës në Sërbisë, për arsye në vetë nëse Kosova nuk e ka Rusin aleat për të luajtur me kartën e saj. Kosova nuk bashkëpunon me Federatën Ruse, nuk ka bashkëpunim as me Shqiptarë Gazbërdorë, as me Kinën, kështu që ne kemi shumë qartë aleancën do strategjike me SHVA dhe Perëndimi, andaj ndoshta e kanë gjetë më lehtë Kosovën për ta goditur. Ndërkaq se Bytyçi thotë se Kosova duhet të nxjerrë mësim nga kjo situatë dhe të veprojë në koordinim me faktorin ndërkombëtar. Duhet ketë një koordinim me shtetet e Kuintit që të organizohet një mbledhje veçante ministrave dhe aty do të mund të votohet proper pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Shtetet kryesore evropiane si Gjermania, Franca dhe Italia i kthyen përgjigje qeverisë duke i thënë se i vetmi hap konkret për antarësim është dërgimi i draftit aktual në kushtetuese, e jo krijimi i një drafti të ri.